Por a e votoni raportin, a e votoni konstituimin e kuvendit? E shihni në seancë. Po a keni një marrëveshje, a jeni taku me me vetëvendosjen? Deputet, urime, ne qytetarët e Kosovës, si votues, si ju, si përgjithësi në parlament, edhe si kërkesë e mediatit që më në fund edhe Amerika po thotë që me një gjykatë o ka bëhet abuzim, dhe si betim që e keni edhe në atë betimin ju që të edhe mësën se do t'i përfaqësoni qytetarët denjësisht, ku do që janë edhe me obligim kushtetues, ju kisha thonë të na nënshkruni qëto të paktën dhe të bëni ato edhe pse ne nuk dyshojmë që s'do ta bëni, por sot pak a shumë ta bëjmë edhe pak më në mënyrë oficiale ose zyrtare. Tash qytetarët ka qesin dhe për aktit kryn, po për aktit kryn që Nëse mundi me lexu, pajtoheni me nënshkrimin. O more bëma këtu. Bëma, bëma. Shpejt, ja, pa laps, na nuk janë kurrë. Hajde, mos të se domthon s'ka çka. Ja. Besoj që Po besoj që suksese, uroj dënim me suksese sot. Faleminderit. Do, a çto ma lën muni kopja që Po, na e morim beso na, ne na e morim beso si don mi marrë kopje që e merr, se Ja, na ama atje na shto, ish po. kolegu yti që na ka ik, po s'besoj që ikin Si sot deputetët. Kush me ik, Ju jo, faleminderit. Faleminderit shumë. Hajde, Faleminderit shumë, faleminderit. faleminderit për Respekt punën juve. dhe betimin. Jo, vallahi, lërat, pa në A keni bërë marrëveshje, a e votoni raportin sot, po të thoja? Po besoj që ishin i gjitha në seancë. Po a jeni të hapur edhe për konstituimin e kuvendit? A jeni të hapur për konstituimin e kuvendit? Na për që ata jemi këtu.